Jo veç Mekong. Por si pas kryeparlamentarit Glauk Konjufca, ushtarët e forcës së sigurisë së Kosovës mund të veprojnë në tërë territorin e vendit, përfshirë Veriun. Sa i përket mënyrës e angazhimit, sa i përket operacioneve të veçanta, ushtrimeve, apo ndonjë çështje tjetër, ne nuk do të bëjmë asgjë pa një koordinim me mjeshtrin ndërkombëtar dhe me NATO. Ky thotë se institucionet e sigurisë janë ndërtuar me mund, andaj do u bëjnë ball edhe provokimeve që vijnë nga Serbia. Kjo në prag të 21 nëntorit, kur edhe zyrtarisht pritet të fillojë shqiptimi i xhobave për serbët që nuk i konvertojnë targat nga ilegale në ato RKS. Nuk besoj që do të ketë eskalim të situatës, situata është në kontroll. Nga vendimi për targat për kryekuvendarin nuk ka kthim pas. Nuk mund të shohim pe për të kushtetutës tonë, nuk mund të shohim pe për të ligjeve që i kemi në Republikën e Kosovës, gjithçka që është ilegale, ilegale në Kosovë, do të ndalohet, edhe sundimi i ligjit do të ndodhë. Si pas Konjufcës, Kosova duhet të sillet në mënyrë të qetë të mos pranoj kushtëzime për mes shantajit, blokadave e përdorimit të forcës nga Serbia.